Intervista e Luis Zellit tek Romeo dhe Donaldi duke se i ka të gjitha ngjyrat nga këngat të qeshurat dhe deri tek lotët. Tek Sarofen, detajet e reja nga eksperienca e tij, por edhe jeta. Luis Zellit duke se nuk i ka mbajtur dot lotët tek sa shprehur, në vend që ti isha i lumtur, dhe aty stopohet gjithçka. Jo vetëm Luizi, por edhe Romeo shfaqet i prekur nga Luizi. Do na duhet të shohim emisionin më lër të flas për të kuptuar më shumë rreth lotëve të tij.